Biseda sonte në interaktiv me kryeministrin e Kosovës Ramush Haradinaj. Mirë se vini zoti Haradinaj. Mirë se gjej. Faleminderit. Tema më e diskutueshme e javës së kaluar ka qenë një akt akuzë publikuar për veteranët e rreshëm. Besoj keni ndjekur zhvillimet ka dhënë dorëheqje prokurori i cili e ka ngritur këtë akt akuzë 19.060 veteranë të rreshëm, zoti Haradinaj. E kam përcjell gjendjen, do të thotë një prokuror që ka pas landën është tërheq, tani nuk muj me kualifiku arsyën e tërhekjes, pra nuk është ligjore arsyeja. Kam dëgjuar ato mendime që është kërcënim, që është arsye tjetër, po sido që tjetër nuk kemi një arsyetim zyrtar të këtij, pra shton që për shkaqe personale. Landa tani ekziston, atë landë do ta shërton me siguri një prokuror tjetër. Tani, ky numër kaq i madh, a ka bazë pra kjo akt akuzë e prokurorit Blakaj? A janë vërtet 20.000 veteranë të rreshëm, zoti Haradinaj? Ja, nuk guxoj me spekulu për numra ose për çka do të qoftë, të gjithë ata që me ligj takon kjo drejt, urime. Nëse dikush e gëzon ka drejt pa bazë ose pa qenë veteran, atëherë po, duhet me u marrë ligji me këtë. Nuk e di nëse keni parë shkrimin në kuadritore sot, është vazhdimi akt akuzës dhe përmendini edhe ju, zoti Haradinaj, si komandanti i zonës operative të Dugaxhinit. Në këtë zonë, prokurori Blakaj pretendon që 8.000 njerëz kanë fituar në mënyrë të jashtëligjshme statusin e veteranit, 40% për tyre kanë qenë dezertor, kanë ikur dhe plot të tjerë që në kohën e luftës kanë qenë fëmijë. Dhe Shkumbin Madja i thotë që ju i keni nënshkruar në fund këto. Se di ku ka qenë ky prokurori, ka qenë Blaç gjatë kohës luftës, sa ku ka qenë. Sa i përket asaj çka ka ndodhur në Dugaxhin për luftë, i qëndrojnë brafa, ata që i kam nënshkruar janë veteran. Në kohë luftës, pra frontale në Dugaxhin, kanë qenë mobilizuar i madh e i vogël, nuk ka pas burr, pra mashkull edhe femra. Çdo vendbanimi, brenda zonës lirë që s'ka qenë mobilizuar me armë. A ka pas dezertorë, zoti Haradinaj? Shiqo, lëvizje, qarkullim, ikje, kthim, largim nga vendi i luftës dhe kthim ka çdo herë dhe çdo kohë edhe në lufta të rregullta, 6 muaj shërben kthehesh në vend, rikthehesh në betejë, kthehesh në vend, rikthehesh në betejë, por nuk është mirë dikush me ofenduar pjesëmarrjen në luftë njerëzve të Dugaxhinit, sepse ka qenë numër i madh. Për shembull, ata që kanë përcjell luftën, periudhat voluminose të luftës, numri ka qenë i madh i atyre që kanë marrë pjesë direkt në luftë. Po, ka pas të tillë që kanë ikur, a kanë fituar dezertorët statusin e veteranit, të tillë që kanë ikur dhe s'janë kthyer më, zoti Haradinaj? Siç në marrja pjesë në luftë në një kohë caktuar, nuk e di sa, për shembull, është e arsyeshme me u shpjegu luftimi. Mirë, po ka njerëz që ka ardhur sot në luftë dhe sot është vrarë. Pra ditën e parë ka shku, ose është invalid për ditës parë të luftës ose për ditës tjetër. Qëndrimi im është i qartë, nuk i mohoj askujt kontributin për liri. Pra janë ata që kanë marrë pjesë në luftë, e meritojnë atë që ju njeh ligji, që ja u ka dhënë ligji, është dashur me mendu në ligj, apo tani me bë ligj ajo për ta. Po nëse bëni ligj atëherë mos u ankoni se është numri i madh e numri i vogël. E nëse dikush nuk është veteran, ajo është tjetër sen ata do të trajtojnë. Por ju po thoni aty që ju i keni nënshkruar u qëndroni prapa e dini për secilin, do të pretendohet që 27 vjeçar aktualisht e kanë marrë statusin e veteranit, edhe në zonën e Dugaxhinit kanë qenë 7 vjet. Kanë qenë 7 vjet në kohën e luftës, zoti Haradinaj. Nëse është dikush 27 vjeçar sot, tash është veteran, ajo është e kundërshme. Do ashtu që ka hyrë, du ta gjen prokuroria, pse ka hyrë, kush e ka shti ato ashtu. Por që thuhet që në Dugaxhin kanë hyrë shumë që kanë qenë luftë, kjo është marrë për ata që flasin. Njerëz pe Blaçe, pe Stankoviçit me kallzu kush shkon luftë në Dugaxhin, nuk ju takon, edhe nuk guxojnë me bë kështu. Po, tani, kjo është një ofendim prokurorin Blakaj, jo të gjithë pra kanë luftuar, zoti Haradinaj. Po, mirë dhe patër, që shpedinaj ku shokon lufta? Po, ka hetu, zoti Haradinaj, në bastë punës së komisioneve. Po, leta heton aji për Stankoviçit, dhe leta gjonë ku shokon lufta. E ka hetu prej Prishtinës, zoti Haradinaj, sepse jemi në vitin 2018, hetimet janë bërë në vitin 2018. E ka hetu prej Prishtinës. Po, flasëm për vitin 98-99. Po, ani për vëllavë, unë të kalzoj ty, unë konë qëtu, se kom shua si të vendin e luftës. Kalzoj që prej në Dugaxhin, merr vesh ti Blakaj, Blakaj tjetër një dreç. Mos ofendoni njerëz që kanë marrë pjesë në luftë. Numri është i madh i atyre. Unë po foli për zonën e lirë të Dugaxhinit. I madh i vogël për qindra vendbanime. I madh i vogël, qindra vendbanime, jo 10. Qindra vendbanime. Kanë 100 njerëz armatose kanë qenë. Kanë shku, vetë janë furnizuar, vetë janë ardhur kanë mbrojtë vendin, vetë kanë fituar drejt me ligj. Pse ligju ka para pa të drejtën me fituar, është dashur mendu me kohë, a kem kapacitet, a jemi të zot
me I dalë haku drejt tyne. Po jo më çuni pispirik me ofendue tana ta njerëz e kontributin e tyne për liri kush do qoftë ai. Një pe Stankoveshit apo pe çpodiun e pe Bllaça apo dikun. Por Haradinaj, pra ju po thoni që janë të drejtën edhe nëse dikush ka luftuar një ditë, edhe nëse ka ikur, mjafton ka luftuar një ditë. Nuk është veteran, le ta gjon ligji e prokurorit, le ta çet në tavolinë. Kush o përgjegjës me atë punë le të jap llogari, po me thonë se numri i madh, numri i vogël ndugaxhin, me thonë ku je konti për atë vakt. Ku jem shef, që pedin sa ka numri i vogël. Na kem pas nevojë për çat numër, ndugaxhin. Unë javë di për nerë, aty në njerëz që janë paraqit në rresht. Kem shkuar për çdo katon, prej Vllazhanit, deri në Loqe, deri në Shtogë, deri në Rrhaveçe, deri ku jem shkuar për katune. Ni katunit tonë dalë me armë dorë, burra, plesh, besa dhe gra, platë çika. Ky tipi po thotë janë shumë. Me thonë janë shumë se nuk janë pi atyne që janë iksiu. Ka zona që s'kan luftu, po ka zona që kanë luftu i madhe i vogël. Vend që me thonë krenaria jonë që ka luftu gjithë ky popull, gjithë ta njerëz, që është e vërtet. Nuk është kush që ka nejt në luftë, që ka nejt nga fillimit e marim ashtu ki pak o vlla. Sa ashtu smuirin në shtrit zakonshme, edhe në shtrit zakonshme me shku në ish Jugosllavi ku e shku, ta ka jap Sulahin, ta ka jap një javë, ta e ka krem në idet janë, tërhek njerëz po i thu dezertor aty. Por e vërteta është që njerëzit janë futur edhe jashtë lehtësisht që ka njerëz. Po ata që janë futur jashtë. Po i ka gjet, ai e ka akt akuzën afër vetëm pritet që të Po, e ku është ajo shku në Amerikë, magjistraturë. Mase i ka gjet ajo dashmi çu në gjykat. Ja çit firmën. Po pretendon se ka pasur kërcënime pikërisht nga këta njerëz zotë. Rana është kjo punë e kërcënimeve se më pakon ashtu si shiash Azem Syla në burg, as nuk e shi Sulejman Selimi në burg, as Samir Shtakon në burg, as Daud Haradini, as ai tjetër, as që kanë ndodhur 40 vjet. Kjo rana nuk ka pas kur shnim, kur kanë gjetë vepër kriminale, kanë përfunduar jashtë në burg. Pse mendoni se ka ikur? Pse pyetni ato që ka ikur? Dhe më japni magjistraturë shkojnë në Amerikë sot. Këtë prokurorëve të Kosovës një jap ka magjistraturë, këtë shkojnë në Amerikë sot. Pra për arsye personale, mendoni. Po pyet ti, debatisht, po në një jo veç prokurorëve, edhe gjyqtarëve, edhe policëve, edhe kujt ti thosh ushtarë, me honë keni një program master në Amerikë, një vjet këtë shkojnë. Kush ka desh me kry punë, ka mujt me kry punën tonë këtë vend. Nuk ka qenë kështu që ai mos me guxu me kry punën. Kush hyn para gjykime, e mudallakit vetat, e pastaj don me mlu veten me kësi veprimesh le ta bën. Po nuk është ashtu, se atë çka po bëhet pra me prokurorë tjera, krejt po dashka me ika. Pra, ju garantoni vetëm për zonën e Dugaxhinit? Jo, shiqo, vish për ju thoni sen. Unë garantoj që çdo njoni që ka dhënë kontributin e vet për liri, e ka drejtën ligjore veteran, e kësa me ligj, edhe kom jam mbrojt atë drejt deri sa të mujmë jam mbrojt, deri sa të jem gjallë. Për çdo spekulanti, për çdo profiteri, për çdo kujt që mundohet me ofendu të drejtën e veteranit. Atë diçka veterani. Do në shqaj që ka shku, ka luftu, ka marrë pushkën, e ka zgjedhaj me vullnet vetin, me luftu. Po pikërisht ata njerëz që kanë hyrë jashtë lehtësisht dhe ata që i kanë futur njerëz jashtë lehtësisht e kanë humbur e kanë humbur edhe rëndësinë dhe respektin për atë veteranin e vërtet. Ka njerëz, kanë dalë njerëz që kanë qenë vërtet veteranë dhe nuk janë në lista zotë Haradinaj. Kjo është si shumë ku e hiqin këtë vend që bëhet gjithçka shumë ke hiq. Që gjithkush po qohet, po fol, çapo të don, po bën ty lloj debati që po ka qeft, çapo i teket. E bëni çashtu. Po nuk është ashtu. Veteranët e vërtet nuk ja humb vlerën as ky prokurori, as një spekulant, as një profiter që ka hi aty në listë. As një 27 vjeçare që ka i, le ta gjon ligji, le ta çon burg, edhe ato, edhe tjetër që ka shtin listë. Por, me thonë se kanë Dugaxhin shumë, e ku je konti që po ja ofendon këta njerëz? Hajni Pulav. Hajni Pulav është ai që flet këtu. Hajde këtyra atje ran, shkon në katon, që ta merr në katon, piç aty ku janë shta ushtar. Shkon janë në Ramush, janë shkon Paça, janë Raca, janë Unik, janë Smolic, janë Poroshec, janë Mollis, janë Morin. E ti pyet ata banor, sa për ishtynë njerëz janë konë luft, e të gjithë janë konë luft. Secili, këtë janë djegun, rrafë që kanë gjetë shtëpiat, këtë janë vramë, këtë kanë luftu. Pse sot s'po ke guxim, qytetar më ja pranu drejtën e veteranit. Nuk po foli për Vllazhanin, për rrethin aty, nuk po foli për Pej, nuk po foli për Istok, për Klinë, për zona tjera që këtë janë rrafë. E po quhet ky po më kallëzon teoria vetat. Po, nëse ka që shkon veteran, çon burg më herë prokuror, kofshi zoti, gjoja, kur shkon. Po pse s'po prisni që të ketë vërtetim të akuzave? Sepse ky që po bëni është presion politik. Po jap drejt vetes me dal me kategorizu. 19.000 veteran ko kanë tepër. Le ti gjon kush janë ata 19.000 veteran. E le ti çon atje. Po në flitë kështu. Çitë listën e atyre kush është që sa veteran, që unë gjykat. Po këtë do ta bëj pra drejtësia zotë Haradinaj, ka një akt akuzë. Një prokuror që ka ikë këtu ita? Po do ta bëjnë kolegët e tij nëse ka ikur ai. Po ani mirë dhe. Po e bën më pak të rëndësishme akt akuzën vetëm fakti që zoti Blakaj nuk do të jetë më këtu. A është presion politik kjo? Që po bëni këtë kualifikim që po bëni. Nuk pranoj kategorizim. Prokurorët e tjerë. Nuk pranoj kategorizim, nuk pranoj me ofendu dikush pak të zonën pikavijun luftës.
kush e vendon bë gabim të madh, se i madh dhe i vogël jemi kon luftë. I madh dhe i vogël, a mundesh me marr vesh ti. Nëse e merr ti një katun, për shembull, që unë po ja marr shembull katunin tam, Glloxhan, nëse dikuj po jet hatri, që sa kon gjithkund ashtu, le të shërojnë komplekset në gjeti. Po në Glloxhan nuk ka familje, nuk ka shtëpi, që ka pas person të mosh madhore, që se ka marr pushën, ka dalë në luftë. A mundesh me marr vesh pra, që kjo është e vërteta. E nëse ka si që ky Glloxhani 100 vend banime, herë 100 vet, sa po bojnë? Bëjnë shumë, po... E qka po bëni numri shumë i madh, 19.000 nuk mund të jetë? Jo, mund të jetë sa do që është numri, nuk e di sa është numri, se kom qyrë numri që më konë Hag, ka i kanë bo këto lista. Unë e vonim kysh të sende, që po huti ta ka formene e unë im konë Hag. Unë im kysh të sende, që tash vonë, këtë vonë. Ashtë im konë të kojnë nërkëtu, ashtë im konë... Por me ofendu, dikosh me thonë se janë shumë deçan, shumë e kuketi hajnë pra, kur ke vakti me konë këto. E tash po të pengoj që janë konë që atyja. Marë, mos e marë, ashtu ju vret zoti. Po, jeni zotin Blaka, si mund të shmoni hajnë, zoti Haradinaj? E quj hajnë dikon, që kategorizon numër caktuar për Dugaxhin, çdo njonin. Pej ka do zbrit, kush do kohët, unë e quj hajnë, ordiner. Spekulant, një njeri që flet, pa di çfarë të fol. E si do të kenë guxim prokurorët tjerë ta hetojnë këtë lëndë, që se ju u thoni hajna? Jo, nuk jem ka mos e heto landën, mos e gjoj fajtorin, mos e gjoj ato që s'është landë. Po me thonë që jem të kërshnu, mos marrë mik. Qëtu ka zonë që jo hajnë. Se me pakon prokuror për i me shishi. Sesionik do për para, e kanë shtinë burga, këta, këti kanë shtinë burga, këti kanë kry punën. Pse i ki pra? Mas i ko ka qasë pari morë. Mirë, ka akt akuza nëse vërtetohet, i ka disa emra, Agim Qeku, Rustem Berisha, kush ka bo shkeli? Kush do që ka bo shkeli ligjore? Është një zëvendësministër. Me leje, kush do që ka bo shkeli ligjore të lep llogari paraligjit. Por, ofendimi, kategorizimi se janë shumë, se për një plotu i thonë janë shumë Dugaxhin. Po, jemi konë shumë. Jemi konë që na ka majtë. Si mi konë që ashtë që i ke fshi vrapat me i këtika. Po kem ne që ty kem luftue. Jemi vra, jemi prej, jemi shkri, jemi shkatru, e ke majtë qatë zonë. E jemi konë shumë, vëlla, të bom shumë, a jemi shumë, a? Qa po doni pra, keni pas që fos me kohë kur një aty, a qa problemi juj? Kanë qenë shumë, unë e një, halo, sot ki njështë pa përfrim listë veteranve. Që shën lajmëruhe, që ki njështë në Dugaxhin që shën përfri, që ju takon ajo atë rejtë, me liqë. Kretë që kjo bohe, që kanë kujtu që shu bohen shumë, kanë kujtu që shu pare shumë, pas ta ju mundun me bo kategorizimin në parlament, se me kategorizim u deshten me i kursy paret. O mos bo ligjë që s'mu jem lë me pare, nëse ke bo rreo për balë. Ka dhe një deklaratë të vitit 2017 të zotit Veseli në Kuvendzi, nëse e kujtoni, i pa thënë këtë që të gjithi kemi fry listat. Edhe PDK-ja, edhe të gjithi kemi fry listat, kemi futi njerë që s'kanë qenë. Kur ta kish zotit Veseli vete, që ka thënë? Unë po t'jum ka të tregoj diçka tjetër. Mas pari, po të tregoj një që se kom shu zonën e luftës, as i dit gjatë luftës. Edhe kom pa luftën me sys, ma ka të regu kurkush. E dim për ju, zotit Haradinaj. As Blaka, as Veseli, as dikush. Edhe dyta, shkonin Dugaxhin, shkonin Logjë njëherë. Vetë në Logjën, sa për ty në janë konë me push. Edhe sa për ty në janë mobilizu. Vetë në Raushiqin, hynë i rëndë vendbanim për vendbanim. Shkonin të Shkaj, vetë një vendbanim për vendbanim, familje për familje. Shkonin Kralan, që kanë shdukur. Mas bani marrë kësi kategorizimesh. Problemi kryesor është pra që po këpim verën veteranëve të vërtet. Dikush që takon ajo e drejtë qonë burg. Kush do që e ka shti, qonë burg, po me dalë me thonë se kënë bo shumë veteran. Ej, nuk jem bo shumë. Kërë konë vakti jemi konë atë. Hajde nga tash. Mirë. Pra ju e nëzisë një prokurorin drejtësin që ta bëj punën e vetë, apo jo? E kom gjitë shta me kry punën e vetë. Nuk ka pas nëvoj me ikë që kë. Kam ujtë me kry punën. Keni pasur ta kemi të? Po që shjo, e kom taku. Kanë lyp Landën, ja keme ef Landën. Ja keme ef këtë falin. Ju ka kontaktuar aj? Ju ka marrë në intervjist? Ka në qeveri. Ka pas interesim me marrë Landën që është në zyre të komunishtit. Zyra e veteranve. Edhe ja kom donë aksesin në zyre këtë materialet. Listat, këtë dokumentet. Që ka egzistuat, ja kom ebë. Me kry punën e vetë. Hajti fi ka zgjedhë me shku në Ameri. Ta shtina po shesi moral, e po gudzoj me ofenduhe. Një që, jo që kanë vdek, po kanë qenë aty ata, kanë pa deken me sy, me ditë tana, me momentet tana, a i ka shku për magistratur, për e dhe vra, nësë është ashtu, dhe ta qënë gjëkat, kush do që ka bo shkelje, kush do qoftë, pe e meje, e dhejtë e imrami, po mos i ofenda, jënë bo shumë deçanë, po jënë bo shumë deçanë se i madhe i vogël kanë luftu. E di që shtu, këni pi macchiato, e nështë ashtë jënë bo shumë shtu, shka me thonë tasha, o mara, të thonë këtë tjetën, a mu i më në mu anku pëse s'ka shumë Prishtinë.
ose pse s'ka shumë dikun tjetër në Gjilan, ose pse është tepër e palogjikshme. Me shku sot me thonë janë bo shumë dikun. Po janë bo shumë se janë kon aty valla. A luftu? A pëse se mund t'jeni subjekti e timit duke qenë komandant në zonës të Dugazhinit? Si që, e më refresh, çdo hetim për këtë temë. Jo për veti, po për secilin. Kam qef mi gjetë kush nuk ka qenë veteran me hek për listat. Nuk i takon, nëse ka nevojë jafim social, jafim në qan tjetër, kush do që në gazet. Por me ofendue, e me kategorizue, këtë kategoritë njerëzve e marrë ofendim. Qartë. Të kalim në temën tjetër, gjatë kohës fundit, së nësë të mbojnë ngusht presidenti tha që ka folur vazhdimisht për shkëmbimin e territoreve, thotë që ka marrë një kërkesë zyrtare nga përfaqësuesit e luginës së Preshevës, që lugina e Preshevës të bëhet pjesë e Kosovës. Si e shihni këtë diskutim, zot Haradinaj? Që na e konsiderojmë dhe i kemi cilësuar çdo herë luginë e Preshevës si Kosovë lindore ose krahin të Kosovës. Mirë, po e vërtetë është që qëndron mëna kufive të Republikës Serbisë, edhe për kundër faktit se situatë kanë bënë përpjekje të armatosur me nda nga Republika e Serbisë, ju kujtohet lufta u çop në vesh, njerëz të vram, veteranët e tyne, si mos i folën për veteranë, edhe tyne kanë dëshmorë, që si ta ito kërkush, nuk kem rri me e bo këte, pra nuk kem arrit kapacitet ushtarak ose luftarak ose të fuqisë, që me fitu një drejt tonën me fuqi. Tani ajo është në brenda territorit të Serbisë, është për bindjen tim, është gabim ndërlidhja e temave, njohja Kosovë-Serbi, me lidhë, me territore, me drejta tjera, së është e pamujshme. Ju ja keni besuar presidentit Thaçi, keni thënë se nuk keni të gatshëm, zotë Haradinaj, nuk dëni, sepse keni punën më të rëndësishme për ta dhënë dialogun me Serbinë. Dhe keni thënë, ja keni besuar, pra dhe kemi zotin Thaçi, i cili po flet, nga shumë kush vlerësohet kundër kushtetutës së Kosovës, pra po flet për bashkimin e një territori që nuk është në Kosovë me Kosovën, pra jashtë kufive aktual. A keni folur me ta, do ta mbani përgjegjës apo? Ne i besojmë presidentit të Kosovës për fascimin e Kosovës në temat politikës jashtme e dialogut, për marrjen e njohjes ose për njohje reciproke me Serbinë. Pra ky është dialogu që unë e kuptoj edhe një. Në kufit aktual. Kosovës sot në kufit aktual, pa lëvizje të kufive, pa ndryshim territoreve, pa veprime tjera, pra njohen reciproke Kosovë-Serbi. Ja ka besu parlamenti realisht, ata që e kanë votu presidentin, që kanë e funksionet e tij kushtetuese, edhe si i këtil tani edhe unë i besoj, pra si president për fascimin e Kosovës, edhe në dialog për njohje reciproke me Serbi. Por ai nuk e ka në agjendë, pra këtë, ai e ka në agjendë marrjen e luginës së Preshevës, futjen thotë që do të ketë referendum për të vendosur nëse lugina e Preshevës duhet të bashkohet me Kosovën. Qëni ne mujmë me bërë referendum në Kosovë, ata kanë bërë një referendum në Preshevë, gjitha ato e në beprime që ta zo mujmë me folë për këto. Mirë po, njohja e reciprokën mes Kosovës dhe Serbisë, ndodhën në kufit aktual, mes Kosovës sot me Serbisë, sot me që është në ata kufi. Por ka interesim edhe të Serbisë, edhe presidenti Vučić, duke se po flasim me një zhuk, presidenti Vučić dhe presidenti Thaçi, edhe presidenti Vučić thotë që duhet të ketë kufi me shqiptarët, pra duhet të ketë një vijë kufitare për t'i ndarë serbët me shqiptarët. Këto janë teoritë tyne që i kanë më gjallë në Beograd që një kohë, edhe që fatkeqësisht ka atë Kosovë që janë kysh në to teori gabim, pra në këtë debat këtil. Ne kemi shpallë vetën të pavarur me këtë territor, kemi kushtetut dhe në ka një vene të respektueshme me këtë territor. Ju e dini prekja në territor çka është, edhe e dini pastaj se askush prej nesh se ka këtë mandat që të negocion për territorin e Kosovës. Nuk i ka dhënë dikush mandat me negociu për territorin e Kosovës. Dialogu pra është vetëm dialog politik për njohje reciproke. Por këtë do ta bëj presidenti Thaçi. Haradinaj që në shtator në takimin e radhës ka thënë se do ta ngresë kërkesën e shqiptarëve të luginës së Preshevës për bashkimin e Preshevës me Kosovën. Dëshirë mirë, po ju tregova edhe një herë lëvizjen me territor të Kosovës, me këtë territor të Kosovës nuk e kanë mandat presidenti Thaçi, as një politikan tjetër. Çka ndodh nëse ai e ngrit këtë çështje në Bruksel? Nëse na jap Serbia Preshevën e marrim me qef, si jam kundër, shumë ngjarje e mirë, por që të diskuton dikush të negocion dikush territorin e Kosovës pavarë shpallur me 17 shkurt në territorin e vet, nuk e ka askush këtë drejt. Pra nuk e ka presidenti Thaçi apo një president tjetër apo dikush prej neve.
Pse ky qëndrimi i presidentit Thaçi? A keni diskutuar me ta? Ka ndonjë sinjal që diçka e tillë vërtet mund të realizohet? Nga erdhi kjo ide për Jo, mendoj që presidenti me idenë e tij edhe me këtë diskutimin publik, si kundër retorike asaj që ka Beogradi ndaj Kosovës, në një farë mënyrë po i nxjerr pa plot tema për diskutim, por përmbajtja e një marrëveshje Kosovë-Serbi do të përfshinte njohjen reciproke, pra s'ka materie tjetër për diskutim me Serbinë. Natyrisht, Serbia e dëshiron veriun e Kosovës dhe diskutimi është ky, pra mundësia e shkëmbimit të territoreve. Kosova ta marrë Preshevën, Medvexhën dhe Bujanocin për 4 komunat në veri të Kosovës. Ne nuk po flasim dëshira, po flasim realitetet që janë kriju me luftë, me pikërisht folëm më herët për një aspekt brendshëm të luftës, pra për jetra të humbura, për shkatrime, me nxikar deri te ky kufi, te ky realitet. Venjan pikpyetje e kësaj të arriture të Kosovës është gabim për Kosovën. Pranimi për diskutim i kësaj të arriture të Kosovës me kënd është prap gabim. Pra nuk bëhet fjalë që Kosova ta konsideroj veriun, pra ta konsideroj që veriu të bëhet pjesë e Serbisë. Shqyqeni pse Kosova me diskutu ose me konsideru diçka të këtij. Do të është një diçka e pa logjikshme në çdo aspekt. Pastaj shpallja pavarësisht vend është bom ta kufi, është në këtë territor. Ne pranojmë se Kosova është shtet në cilin jetojnë shqiptarët, komunitetet serb të gjithë tjerët, dhe jemi për me i respektu drejtat e tyre. Diskutimi për ndonjë lëvizje me territor është tradhti kombëtare, si e këtij dënohet në çdo vend, pra edhe nga populli, edhe nga ligji, edhe nuk e ka askush të drejtën. Edhe kushdo që flet, domethënë është në kufit e një tradhtie kombëtare, pra lëvizja me territorin ekzistues të vendit, ose operimi, ose çfarëdo veprimi ndaj territorit ekzistues të vendit në cilin jemi shpallë pavarur, është tradhti. Si mund ta vërtetojmë këtë? Pra mund ta vërtetojmë në takimin e radhës në shtator ndërmjet presidentëve Thaçit dhe Vučić, nëse do të kitet për këtë temë. Jo, ju thash, ne nuk mujme e parapa çka flet Serbia. Edhe unë çdo herë kam thënë se Serbia mund të kërkon çka donë. Se ata e kanë drejtën e vetë të asaj çka thonë. Pa askush i Kosovës nuk e ka të drejtën me negociu ose me bisedu për territorin e Kosovës me Serbinë. Pra është një territori pa ndashëm, është një Kosovë. Kush e bën atë gabim, kalon në aktin e tradhtisë. Dhe presidenti Thaçi duhet të ruhet nga kjo, sepse ai presidenti Thaçi, po kushdo i këtij vendi i Kosovës, kush se ka këtë drejtë. Po ai po negocion në Serbinë dhe ai po flet për territorin. Thotë se duhet 400 kilometra të korrigjohet kufiri ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Shqyqeni në kufiri ekziston mes Kosovës dhe Serbisë, është më i definuar, hiç Karaçeven, që ka një kontest, ky kufi është më i saktë, më i identifikuar, më i saktë. Nuk e kuptoj pse duhet na të hapim temë pa pas temë. Pra ne kem kufi me Serbinë, ekziston kufiri, kem komision shtetëror, komisioni ynë shtetëror din ku është kufiri, nuk e kuptoj pse duhet na të hapim tema të tilla. Ai bëni thirrje presidentit Thaçi që do heq dorë nga kjo ide zoti Haradinaj. Jo, retorika është për mua diçka kundër retorikë ndaj asaj që bën Beogradi. Ta son Beogradi hotë du verën ti thu mirë ta marr Preshevën ose dikon tjetër. Në fakt presidenti Thaçi ka nisur i pari. Jo, idenë ndarjes Kosovës e shkëmbimit territorë shepte Beogradi e kanë qindra vjet, mos më thon. Edhe kjo kundër retorika në fund e kuptoj, është kundër retorikë, është një farë taktike, mi përgjigj atij, ti po e lupton, ta lupi këta dhe në fund kur njëri si japim kur njëri. Edhe mbesim kështu si. Mirë, po jo sigurisht edhe ne, nuk e kemi kërkosh në mandat me negociu territorin e këtij vendi, me një fshi tjetër. Nuk guxojmë. Pra nuk negociohet territori. A do ta mbani përgjegjës ju kuvendi i Kosovës presidentin Thaçi nëse flet për territorin në takimin e radhës? Siçeni nuk e kem këtë mandat, nuk e ka kërkosh, nuk guxoj unë me fol për territorin të vendit. Kurkon. Unë s'guxoj me bë. Po a nëse presidenti Thaçi flet, do duhet ju ta merrni pastaj? Nuk guxon presidenti Thaçi, nuk guxon kryeministri Haradinaj, kryepremtari Veseli, nuk guxon dikush me bisedu me një fshi për territorin e vet. Atë ta merrni ju drejtimin e dialogut pastaj nëse shihni se zoti Thaçi po flet për territorin. Jo, s'ka dialog kur flasim për territore, nuk ka dialog, është thirrje për luftë. E keni thënë, po e përsërisni pra shkëmbimi i territoreve, ndarja do të çonte në luftë. Çenimi i territorit të vendit i Kosovës është luftë. Me luftën mendosh ta kufi, nuk janë rezultatin ai darkë të mirë. Friday 13 që thonë ta. Rezultatin i lufte, mos e thon prezave të breza, dite brezi mrami u çkës.
sakrificave të vendit, me luftë që nda, rezultati i forcave, dhe i barazisë forcave të atëhershme. Prekja në këta kufi në këtë territor është qitje në pikpyetje dhe një asaj të arriture. Kushdo që e bën, është thirrje në armë. Pra Kosova do ta mbronte me armë veriun e vendit për të mos u shkëputur. Kosova e ka për obligim kushtetues, çdo qytetar, çdo shtet aktiv i vendit me mbrojtë territorin e vet. Qoftë pra me armë. Me mbrojtë territorin e vet me ato instrumenta që ka para pa ligji, kushtetuta. Por ka dallim të madh, ka ndryshuar kurat, është NATO-ja këtu zoti Haradinaj. Si do të mund të bëjë një luftë nëse Serbia pretendon ta marrë veriun? Nëse tenkat e Serbisë kalojnë kufirin e Kosovës, edhe na jam këtu. S'ka lidhje kush është tjetër. A jemi na me NATO-n? Na jemi me drejtën tonë, në vetë mbrojtje, prej Zotit, prej konvenave ndërkombëtare, prej NATO-s, prej gjithë. Nuk ta nal NATO drejtën me u mbrojt. Nëse sulmon tenka prej Beograd ose Serbia, NATO mujt ka me ndihmu, mos mujt ka me thonë good luck. Okej, sa është për ju e rëndësishme deklarata e kancelarës Merkel e përsëritur disa herë që nuk mund të kenë ndryshim të kufive në Ballkan? Po shiqo është dhimbshme pse e kemi pru punën që mu fol. Është diçka që dihet, nuk guxojmë me prek në kufi. Nuk jem zot shqiptar në prek kufi. Sikur të ishim bona në superfuqi e rajonit e po dojmë i korrigju padrejtësitë historike, edhe atëherë do të më shku me marrë leje dikun. Po na jemi në telashet tona, e po flasim për kufi. Në telashe na, Serbia në telashe të veta, se ata nuk janë për telashe. Se që jemi në telashe të veta, po flasim për kufi, kjo është se ata që s'po mu i krymë bunë të shpi, se po lypin shërë. Është gabimi maj madhë me shku ka ky drejtim, pra ka lëvizja me kufi. Me zatë, duke sigur ka një lloj ndryshimi të qëndrimit amerikan, ku mund edhe të jetë inspiruar presidenti Thaqi. Ambasada Amerikës në Kosovë, zotë Haradinaj, thotë që u përket paljeve që do merren vesh për zgjidhjen. Pra, ambasadori amerikan nuk e përjashton mundësinë, nuk e përjashton ndarjen, nuk e thotë se nuk mund të ketë ndarje të Kosovës as shkëmbim të territorit, thotë që paljet vetë duhet të merren vesh për zgjidhjen. Po se në kushte normale, nëse na jem palë normal, dihet që s'ndodh ajo. Nuk flasim për ndarje as për shkëmbim të territorit. Veç nëse kemi dalë Çinash, se në kushte normale, kërkush se kupton se ti si shtet ekzistues, ti hap e çet në pikpyetje territorin tonë ekzistues. Siç po e bën presidenti Thaqi aktualisht. Kushdo jo, nuk po e bën presidenti po vlet tash në rastin konkret, po vlet për një pjesë territorit në Serbi. Po ndryshim territori, është vaj. Po flet për një territor që është jashtë territorit sotëm, jashtë kufive të Kosovës. Po kurkush ndërkohë normal nuk ka shtet që bëj kështu. Pra, ju nuk besoni në ndryshim të qendrimit amerikan? Deklarata e ambasadorit amerikan mendoj që ishte shumë e saktë e gregut, Gredi për çën kam respekt. Ai tha shumë saktë. Nuk keni dha liri pa kufi. Çka do të thonë? Pse u detyruam me thonë atë fjalë në ambasador? S'mundi me dal Çinash, s'mundi me dal normalitetit. Merri vesh muishi, ju vendosni, ama s'mundi me dal. A duhet këtë diskutim të rinë në kuvend për këtë punë para se të shkoj presidenti Thaqi të këtë rast? Në kuvendi, unë kam qenë në kuvend për dialogun, kam shpresu shumë që kuvendi do ta merr këtë temë. Mirë po, për fatkeq kuvendi nuk i ka punë si duhet. Nuk e ka zotësinë e duhur me i marrë, po i tham ashtu përgjithësi mirë këtë temë. Edhe pse ka pas përpjekje, po nuk ka dalë ashtu. Kosova e ka të pamujshme mos me prezantu në tavolinë. Pra shkesh mos me shku presidenti Thaqi në takimin e radhës, se atëherë do t'i mbetet faji Kosovës, që po parlamenti është mirë me diskutu në vazhdimsi për këtë temë, është mirë me gjetë formën edhe me i marrë përgjithësi parlamenti edhe partitë politike, pra të gjitha, përfshi edhe opozitarët, me marrë pjesë me përfasu Kosovën, për shkak se nuk u gjojë me ngesë. Ne jemi në procese të rëndësishme, për shembull, në këtë vjeç kemi Interpolin, jemi liberalizimin e vizave, kemi ushtrin, pra plot tema që kemi nevojë për përkrahje ndërkombëtare. Imagjinoni nëse Kosova nuk shkon si palë. Do të flasim edhe për ato, dua t'ju pyes për statutin e AKS-s, Asociacionit Komunave Serbe, janë publikuar proces verbalet, ekipi menaxhues kërkon kompetenca ekzekutive, kërkon ndryshimin e kushtetutës, a kanë ardhur në qeveri statuti, a do ta bëjë qeveria statutën, si do të përgjigjet kërkesave të ekipit menaxhues? Ne mujmë me avancu të zonë deri në Asociacionin e Komunave me Shumicë Serbe në Kosovë, mujmë me avancu, për që është përputhje me ligjet të kushtetutën e vendit. Çdo gjë që bën konflikt ose në kundërshtim me ligjet të kushtetutën e vendit,
nuk muj me avancu. Po çka I bjen avancimi? Rritje kompetentore? Jo, ne muj me aprovu një statut të asociacionit, një kohë caktuar. Për derisa ai nuk vjen kundërshtim me ligjet dhe me Konstitutën e Kosovës. A do të diskutohet në Bruksel statuti apo qeveria do ta bëjë? Si proces avni është I kyçur më direkt avni Arifi, me sa e di duhet ndodhë një paraqitje e procesit verbale dhe draft statutit në Bruksel, palët me marë, pastaj palët me mujtë me dhënë kontributin e vetë, në rast edhe Kosova si palë. Mirë po, Kosova është e obligume me aprovu vetëm statut të asociacionit komuna me shumicëreve që nuk bjen konflikt me ligjet dhe Konstitutën e vetë. Pra, ju si qeveri bjen në fond natyrisht duhet ta aprovoni statutin dhe u ofroni serve ky është merreni nëse doni apo jo. Qeveria e Kosovës kur e ka këtë statut të gatshëm, me siguri do të konsultohet me gjithë aktorët vendimarrës, përfshirë edhe parlamentin atë gjithë, me e vërtetu, do të gjejmë mënyrë me konsultuar dhe gjykatën kushtetuese, me e vërtetu se ky statut, pra asociacioni I komuna, është përputhje me ligjet dhe Konstitutën e vetë. Është ky në fakt AKS-ja e lidhur direkt me dialogun final që po zhvillohet në Bruksel ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Po është pjesë e dialogut, do ka qenë vazhdimsi pjesë e dialogut. A do të jetë ky një lloj kompromisi që Kosova duhet ta bëjë për të arritur një marrëveshje për një njohje të mundshme nga Serbia? Po siç ne kemi aprovu mundësinë, pra kemi rënë dakord për mundësinë e krijimit të asociacionit. Për fat mirë edhe delegacioni I mëhershëm I Kosovës, përfshi kryeministri Mustafa atëre zëvendës kryeministrin Thaçi ose president kur kanë qenë, e kanë bënë një punë të mirë sepse e kanë paraqë asociacioni pra duhet mu konsultu gjykata kushtetuese. Rezultati I kësaj, pra çdo punë që e bë Kosova duhet ta ketë në harmoni me gjykatë, pra me Kushtetutën e vendit dhe me ligjet e vendit. Edhe është e njoftën si obligim, edhe mos do isha unë. Pra edhe kryetari I qeverisë ishte Tazom Serbi Veriut, ai smunët me aprovu statut që nuk është statut asociacioni me shumicëve, smunët me aprovu që nuk është përputhje me ligjet edhe me Kushtetutën e vendit. Sepse një palë tjetër mu e çon këtë land në gjykatë kushtetuese, edhe mu e çon që është në përputhje me ligjet dhe me Kushtetutën e vendit. Dhe serbët e Kosovës e dinë këtë. Njona për arsye pse Tazom nëse ju gutet serbe, ne mund shpejt me bë asociacionin, për asociacionin është në bazë ligjeve të Kosovës. Ata me shpresë që mund të lind diçka tjetër nga negocimi I matem, kanë keq kjo nuk është se Kosova e ka vanuar realisht në pakufi formimin e asociacionit. Formimin e asociacionit përputhje me ligjet dhe Kushtetutën e vendit mund ta bën Kosova. Edhe këto e aprovon edhe pozita dhe opozita. Pra se është ka bazë kushtetuese, është në përputhje me ligjet, me Kushtetutën, nuk ka problem. Flasim për një fenomen të këtij viti, dhuna, vrasjet, dhuna në familje, zotë Haradinaj, policia e Kosovës është akuzuar për neglizhencë, për mos reagim për të shpëtuar jetë njerëzish. Praktikisht policia në fund të fundit I përgjigjet qeverisë, a keni ndonjë plan për të marrë masa? Ne kemi filluar gjatë gjithë këtij viti një punë më të madhe në Andelesh. Dhe kemi has plot probleme, për shembull, problemin e narkotikëve në shkolla, të fëmija. Pastaj problemi I fajdeve, ka shumë fajde shumë në qarkullim, që tip bankash private, është për shki vrasje, vetë vrasje, për aty në që s'mu I paguajnë ato kamata. Kemi hasën probleme natyra tjera, fra flasë ashtu të krimit, të organizuar, trafiqeve që bëndohen. Edhe kjo dukuria e dhunës në familje, sidomos e dhunës ndaj njerëzve më të pambrojtën, këtë rast të gjinisë femnore, të femrës, është shqetësuese shumë, pra është shqetësuese. Mirë po, kërkon edhe një vetëdijshim shoqëror, pra duhet të gjithë si popull të vetëdijshohen që janë këto krime të rana, edhe sulmi ndaj integritetit, ndaj personit, ndaj jetës janë krim, pra duhet të vetëdijshohem që nga rrethi I parë, rrethi I ngushtë. Të them drejtën, policia e Kosovës menoj që ka, po them ashtu, është e qartë në detyrat e veta, mirë po mungojnë plot hallka tjera, hallka e lajmërimit me kohë, hallka e vetëdijsimit, hallkat e tjera. Për shembull në shumicën e rasteve familjet e vonohen me tregu këto probleme. Por hallka e reagimit të shpejtë të policisë, pra. Është ekziston, sheqani policia tash edhe në botën më të avancuar ndodhen krime të tilla dhe nuk është të thonë që mund ta bish në zero, mirë po unë besoj në atë po them procesinë e policisë, në atë vetdijen e ngritur. Ata e kuptojnë që janë familjarë, ka femra në polici, janë zonja.
edhe merr keq ashtu gjesti i ngjyrës që bën protestues të vetëvendosjes. Nuk është ashtu. Nuk është në rregull ashtu. Shkon në mënyrë si ka ai, merri fotografitë e viktimave, provo me sensibilizu, po mos bën vepra të tilla që i pengon ata që po i kryejnë atë punë. Ata janë edhe ashtu kanë vështirësi, ata janë njerëz familjar, megjithatë një polic jeton në këtë jetën tonë. Edhe ai është qytetar pas pune. Ka sfida, ka probleme, ka gjithë. Pra është një çështje shoqërore që duhet përballemi me të. Apeloj të krejt familjet, edhe të gjithë ata që dinë për dhunë, pra të raportojnë sa më herët, sa më me kohë, të raportojnë të organet përgjegjëse, nëse ka probleme në raportim, apeloj që edhe gjinen në mënyrë tjetër, të apelojnë të mediat nëse është e mundshme ose në forma tjera, pra që me kohë të dihet, mirë po ju mos harroni, për shembull policia mund merr shumë informata, po në raste të caktuara është e pamundshme me mritë të gjitha, edhe në kohë. Ata marrin informat, do të më shku këto, do të më shku atje. Nuk po duam ja arshtu policinë. Është profesionalizmi i policisë, në fakt përgjigjet që shpesh policia jep kur thrasin gratë, pra që mund të flisni se do të pajtoheni ose nuk shkojnë, është pikërisht mentaliteti ynë shoqëror. Po te policia duhet këtë profesionalizëm. Po është mentaliteti ynë shoqëror, policia janë sa jemi na si vend, nuk janë më të avancuar se këtë vendi janë. Mirë po ne apelojë te policia që mos neglizhojnë të raste. Pra do të ketë edhe masa disciplinare të gjitha ata policë ose police që i neglizhojnë informatat ose nuk ndërmarrin veprimet e duhura në bazë të ligjit që në para pa në këto raste. Ka dhënë dorëheqje ministria e mjedisit, e pranua dorëheqjen e saj, pastaj bët menjëherë këshilltare brenda pak orësh. Çfarë ndodhi? Është më shumë dorëheqja e saj vjen nga ato zhvillimet e brendshme në partinë për i ka vjen ajo pra Sonja Reshitaj në AKR. Megjithatë gjatë punës unë jo çdo herë jam pajtuar me Sonja Reshitaj, plot vendime, plot veprime. Mirë po kam rujt një respekt për të, si një nga dy femrat në qeverinë Haradinaj. Mendoj se ka qenë korrekt, mendoj se është angazhuar korrekt, mendoj se kanë bërë qëndrime korrekte. Edhe kem pas disa projekte të nisura përbashkëta, kem pastrimin e Kosovës nga 15 shtatori, një operacion më i madh që ka ndodhur ndonjëherë në pastrim të vendit. Kemi edhe tema tjera që janë me rëndësi, pra kontributi i saj, edhe kam kërkuar ndihmën si këshilltare, jo vetëm për ambient, por në tema tjera si një kolege, edhe që ajo ka pranuar, falenderoj. Sa këshilltare keni bërë, apo nuk i numëroni zot Haradinaj? Sa i parashe ligji përveç. Nuk e keni kaluar? Jo. S'kam qysh me kalu. Po zëvendës ministra janë bërë 100? Jo, s'kam rritje mo, prej numrit më ram. 80? Jo, s'kam rritje. 2 Jo, s'kam rritje 80. Nuk është as 80? Jo. Po publikon raportet e zëvendës ministrave, zotë Haradinaj, besoj. A i keni lexuar ndonjërin prej tyre, a i keni pa raportet? Po, e kam ndërtuar një grup, besnikosh me kolegi, kanë lexuar ato raporte që jo të gjithë janë me një nivel të raportimin, ta quaj ashtu, po me rëndësi që po i obligoj, po i ballafaqoj, pra shihni tash ata ministra ose zëvendës ministra ose kolegë qeverisë që dinë që do të dihet puna atyre, do të jenë të obliguar mu angazhu me punu, me dhanë nga vetvetja në punë. Po janë shumë prej raporteve janë shumë sharake, zotë Haradinaj, pra ju raportojnë, kemi shkuar në katin e parë, kemi dërguar një email, jemi takuar me ju raportojnë, kur ju e dini, pra se i keni parë. Aktivitet është edhe ajo qeverisës. Angazhimi tyre se nëse janë taku me mu kanë pas një teme dhe thonë që kemi arë kemë paraqit temen ose kemë përvasu temen ose... Po raportimi nuk është në kvalitet në shumicën e raste. Po ju keni thënë që puna e tyre dhe emrimi tyre në fakt do të varet nga këto raporte. Prandaj edhe ua keni kërkuar raportet për pa nëse po kryen ndonjë punë në fakt. Nëse po bëjnë diçka të dobishme. Do të vazhdojmë i majtë kështu në përgjithësi të punës vetë, me pa në etapa të caktuara dhe në një vlerësim direkt të punës tyre, po të t'i vazhdojmë i majtë në llogaridhanie. A do të emëroni shpejt ministër të rritë mjedisit apo varet për AKR-s? Do të me propozu AKR-s, ashtu ka qenë marrëveshja e koalicionit edhe presh për AKR-s. Shpresoj të jetë një femër, pra paktën që të kemi ta ruajmë atë, po them për simbolik kvotën për 2 femrave në qeveri se nuk kemi ministër femra. Në përgjithësi, koalicioni marrëdhëniet me PD-n me nismën i keni okay? Korrekt. Vazhdojmë me punë ashtu, do të kemi sfida plot, kemi tema plot që i trajtojmë, po korrekt, punojmë. Për ato që përmendet shpejt, besoni se do të ketë antarësim në Interpol në vjesh? Po që është punë voluminoze që do të mendohë, do të mobilizu ne vetë alatet tonë, edhe besoj që do të arrijmë, pra besoj që do të arrijmë. Nikoshisht kemi çështjen e partneritetit me BE-n, erën, reformën, ligjet, tash e kemi ligjin e pagave,
do ta dërgojmë parlament më në fund, që do ta rregullon çështjen e pavave në nivel vendit. Do të shkojmë një herë kur të kthehet kuvendi prej pushimit. Po ne në qeveri muj me kry më herët e me dorëzute. Që do të do të ulet rroga juaj. Po. Me ligjin e pavave. Jarë vakti. Po kemi pastaj edhe ligjin për ushtrim, që do të me ligjin për forcat armatoshe, që do të me çu në parlament në një periudhë caktuar kohore. Pra i kemi disa tema të rëndësishme në çfarë po punojmë intensivisht. Do të jetë ligj, zotë Haradinaj, nuk do të kenë ndryshime kushtetuese. Ligji është kushtetues, pra se nuk bën konflikt me kushtetutën e vendit. Kushtetuta ndryshon, po kushtetuta parashef që me ligj të... E keni marrë bekimin amerikan të NATO-s për ta shndruar FSK-n në fakt me ligj? Vazhdojmë me i shpjegu do të partnerët për çdo punë që bëjmë, kuptohet ata janë të kënaqur me nivelin e vetë zhvillimit të FSK-s, me besimin që ka kriju FSK të komitetet, përfshirë të shërbë të Kosovës, me tajnimet, me zhvillimet, me aspektin po që ashtu profesional që është arrit në FSK, e vlerësojnë FSK-n në rastet caktuar më mirë të përgatitur nëse plot ushtrit rajonit. Pra, e keni një dritë të gjelbër? Ne do të kryjmë detyrat tona të shtëpisë në një afat caktuar kohor, për shkak se jemi në vonesë, pra janë bo 20 vjet nga lufta, 10 vjet nga pavarësia, ne s'mujmë pa kufi me mbet vetëm absorbues sigurisë. Ne duhet punojmë që për pas marrjes për krajes, sepse edhe vetë ligji për ushtrinë e Kosovës, për forcat armatoshe të Kosovës, nuk do të bjen konflikt me misionin e NATO-s Kosovë dhe me KFOR-in. Pra nuk ka të bëjë me qitë në pikpyetje këtë mision. Po përkundazi, ne duke pranuar një partneritet me NATO-n, shpresojmë që në tarmen edhe të kontribuojmë ne për sigurinë. Pra, brenda këtij viti, FSK bëhet ushtri? Jemi në proces me, pra, më shpejt. Që këtë vit të kryet. Më 29 gush ka një takim të parë për liberalizimin e vizave në Parlamentin Evropian. Do të nisin me njëherë procedurat, jeni optimist për kryerjen e tyre? Kjo është pashtu një etapë e rëndësishme, do të thotë në parlament, ai komisioni libe që i thonë do ta përpunon edhe jep për votim. Ajo që për ne është me rëndësi pastaj janë vendet veçëveç, edhe çështja serioziteti ynë punë, fokusimi ynë punë. Duhet ta mbajmë Kosovën, po e quaj ashtu, në të fokusuar, jo të shpërqendruar. Duhet të reduktojmë këto diskutimet që s'kan peshë ose që nganjëherë vetëm sa e bojnë gjendin më konfuzion. Do të rrim fokusuar në agendën evropiane, si Kosovë, në forcimin e rendit dhe ligjit, luftën kundër korrupsionit. Pra do të rrim të fokusuar në tema, edhe në partneritetin me BE-n, me NATO-n, me Amerikën, pra do të rrim fokusuar. Detyra e qeverisë është pikërisht me nejt e fokusuar në këto tema. Falenderoj shumë për intervistën interaktive, zotë Haradinaj. Lutem. Faleminderit. Do themi pas pak si zakonisht për të parë fundjavën e sportit. Qëndrojmë.